Zyrtarizohet shtyrja e Kongresit Partisë Socialiste për në muajin mars. Lajmi konfirmohet nga burime brenda mbledhjes së koordinatorëve zhvilluar këtë të hënë. Nuk dihet ende nëse për të përcaktuar datën e saktë të Kongresit do të mbledhet asambleja e cila drejtohet në Gramoz Ruçi apo do të miratohet nëpërmjet një udhëzimi. Një udhëzim i tillë është vendosur të hartohet dhe të përcillet strukturave gjatë mbledhjes së të hënës. Kujtojmë që asambleja e Partisë Socialiste kishte përcaktuar që Kongresi të mbajë në muajin janar. Vonesa e organizimit të zgjedhjes së strukturave është edhe arsye e shtyrjes së Kongresit. Të premten e kaluar, kryetari socialist Edi Rama kritikoi dhe u dha ultimatum koordinatorëve që brenda janarit të përfundonte procesi i zgjedhjes së kryetarëve të organizatave dhe kryetarëve të partisë për 61 degët e Partisë Socialiste.